Përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhët në një tjetër video, ashtu si që keni parë në titullin e videos që keni klikuar tashmë, sot do tjetë një challenge, do tjetë një sklavëri sot. Nuk e di pse jam shumë e gëzuar që do bëjmë këtë lloj loje, varet se kujt do t'i bie nga ne të dyja, do të bëjmë 24 orë, unë ose Eva, njëra tjetrës do t'i themi vetëm po. Ne nuk e ndanim dot se kush duhet thoshte po, duhet thoja unë apo duhet thoshte Eva e para, por tham gjetëm një rrugë të mesme dhe menduam që të hedhim kështu. Kujt i bie 10? Jo, kujt i bie 10. Teksa mbi çift. Njëra tek, tjetra çift që të shikojmë se e kujt do t'jetë dita sot. Por para se të fillojmë t'ju sqarojmë se si e kemi menduar. Këtu un kam një listë me gjitha gjërat që dua t'i bëj unë Evës. Edhe Eva ka një listë me gjërat që do të më bëj mua. Kështu që gjërat i kemi shkruar. Tani që do të bëjmë dy video do të bëjmë, kjo është e sigurt, por kush do të fillojë para do ta vendosim tani me njëra tjetrën. Para se të fillojmë neve, ju lutem bëni subscribe në kanalin tim për të parë më shumë video të bukura në vazhdim. E di që çdo ditë më shumë po bëhemi një familje më e madhe dhe tani tamam ju ndjej si një familje, është gjë shumë e bukur. Madje çdo koment i juaj, unë edhe Eva i lexojmë një nga një edhe na bën të ndihem shumë mirë, na motivon për videot e tjera, kështu që mos e kurseni një subscribe në kanalin tim edhe vazhdojmë me videon. Ça je ti Eva? Tek. Tek un çift. Tek sër. Tre. Tre. Do të ndra ty. Tani ti do rish do thuash po sot gjithë ditën për mua. O zot, nuk e di njerëz që ndroni deri në ka problem se je. Herës tjetër e ke aty. Okej, okay, vendoste këtu se ti do hak me jo jo. Nuk e vendos aty. Jo, po do ndryshojmë tani. Jo, si ndryshojmë? Të marr me vetë. Jo, si ndryshoj? Po, nuk shtoj, nuk bëj asgjë. Okej. Okay. Po e hapti aty. Jo, nuk e hap. Ideja është që ne nuk e dim fare çfarë do t'i bëjmë njëra tjetrës. Njerëz rini deri në fund të videos se do shikoni ca super skena që kam ideuar unë me truin tim super kreativ, super të zgjuar, por edhe me ndihmën tuaj që më keni shkruar në Instagram ca super ide. Le ta hapim. Leta, jo, nuk dilë të gjithë, nuk të, do filloj me të parën. Atëherë, Eva ka veshur një fustan të zi. Tani Eva, duhet të ngjitesh lartë në shtëpi. Shikoni, ne jemi poshtë pallatit, kështu që këtu do e nisim sfidën. Do shkosh lartë, edhe do veshësh gjërat që kam programuar unë për ty. Një fund, po ti ke vesh fustanin, okay, mund mos ta veshësh. Lartë nuk ka rëndësi, dhe do veshësh një xhupë. Po, edhe ti ke një xhupë sepse e kemi vlerë bashkë të dyja një xhupë njësoj. Kështu që shko vesh xhupin dhe hajde. Atletet mirë kam. Po, po deshë ndroj, po deshë mbaj, s'ka problem. Okej, okay, të shkoj të vesh xhupin. Po, vesh xhupë nuk ka rëndësi, dua fund edhe xhupë. Është 35 gradë. Edhe Eva do vesh i xhupë. I keva me vrapë si vajzë mirë që je. Po, e qik pon ta dëgjoj. Po. Okej. Po vjen. Hajde. Sa bukur fix për Shqipëri e bërë tani. Hajde, Eva me xhup. Okej, okay, sfida parë mbyllet derën. Është super. Okej, okay, unë s'kam ndezur as kondicioniste. E kalojmë te e dyta. Atëherë, ditën sot do ta fillojmë në një qendër estetike, meqense unë do heq vetullat, sepse më janë bërë për të hequr. Dhe ndërkohë që unë do të heq vetullat, ti, meqense i ke bërë duart me henën, do bësh sot edhe këmbët. Jemi në ashensorin e qendrës estetike, kjo është Eva me xhu. Ja këtu do hymë në tani. Përfitojmë nga sfida Evës edhe unë do të heq vetëllat tani edhe Eva po pretë. Ja ku është Eva dhe qupi. Sepse vajza që bën henën për momentin është e zënë. Kemi filluar procesin e henës, këtu është këmba Evës. Ja kam të leruar që të bëj vetëm një këmbë edhe jo të dyja. Me qënë se nuk i ka shumë qef, hena nuk është një tatuash, por është diçka e përkohshme që bëhet si diçka dekoruese për trupin. Zakonisht e bëjnë nuset këtu në Oman, ju a kemi përmendur disa herë. Edhe Eva ka filluar, do të bëj gjithë këtë këmbën këtu. Dizenjin ja kemi lënë vajzës në dorë. Edhe do t'ju updatoj kështu hap pas hapi, kur ta kënë bushur edhe pak, edhe në fund pas taj rezultatin final si do kënë dalë. Që presi me Evën këtu. Me Evën që ka pranuar çdo sfidë sot. Sfida u krye me sukses, ja kjo është rezultati, ja kemi bërë të gjithë këmbën në një rënan, do me thëmë këte nga duket, edhe tani shihemi për sfidën tjetër. Kemi mbaruar edhe me sfida nëmër 2, tani do të kalem të sfida nëmër 3. Normal, që më ke bërë tjetër? Okej, okay. Doli letra. Dhe gjo tani, sfida nëmër 3.
Do të shkojmë në një qendër tregtare dhe meqense njerëzit kanë shumë dëshirë të të shikojnë ty me një ngjyrë tjetër flokësh, ti, domethënë unë do të blej ty një Sprite ngjyrë roz ose gri, këtë mund ta zgjedhësh ti dhe ti do i bësh flokët ashtu ngjyra. Gjithë flokët? Nuk ka problem, po të bësh pjesën para. Jo të gjitha, se s'kemi lek të harxojmë me flokët e tua se ti ke shumë flokë. Tani, kë ngjyrë do? Do ta shohim atje. Okej. Kush i ka dhënë këtë ide? Çfarë është kjo mohabet kështu? E vao shumë demoralizuar, por s'ka gjë. Hajde sa bëj flokët roz. Po me xhup, po mund t'i bëj kështu, për shembull, mund të bëj një pjesë këtu, spray. Nuk e di zgjidhe vetë, mjafton që ti bësh flokët roz ose gri. Po mu do gjën flokët? Po jo, mi se me spray. Hajde. Nuk më intereson, sot është dita që ti të thuash vetëm po. Unë hoqa dhe vetullat, si duken? Okej. Flok edhe vetulla, muhabete të ndryshme, le të ndezi makinën, kondicioner. Kemi ardhur në një dyqan me produkte kështu profesionale për flokët që të mos t'ia shkatrojmë Evës, edhe ka vetëm këto ngjyra. Të verdh, portokalli, por kjo që është si pa ngjyrë. Shik, mos është, jo, është silver më duket. Okej, ndoshta kjo bën se po shkojmë nuk ka roz, ka të kuqe, por në flokun e Evës nuk mendoj se do duket, ka të verdh si në gold. Edhe mendoj të marrim ose të verdhën në gold ose të silver. Si mendon? Ja ta shohim mirë tamam. Ja ta lexojmë edhe njërin nga këto të dy do marrim. Kemi ardhur në Aletit të qendrës tregtare sepse mendojmë që këtu është vendi i përshtatshëm për të lyer Eva flokët. Këtu është produkti që blem. Ishte diku te 2.5 euro edhe morëm ngjyrën silver sepse na tha ajo vajza që është më e përshtatshme edhe mund t'ja zbardhi pak flokët Evës. Hiqë xhupin. Që të mos ta bësh pis. A të bëj maja të flasim shumë? Jo, jo, bëj këto pjesët për parë, tani, se duan të qikërën bjonde. Jepi, se duke që të rasi finja, o po. Po s'ka që me vazhdo. Të ka marrë që të bësh e bukur, sot. Ja, qik është bërë. O, zotë, po më shion ka shumë kjo të fit. Apo është kjo të fit da, që është mirë kur që është i fundit, ha? S'ka i që se. Do vit dita? Do vit dita. Hajde edhe qik tu për parë në dodi sytë. Më bre dhe lukurë në kokë. Do, bo, bo, bo. Pritë edhe qik tu. Dhe ta shumë është barë. Okej. Një afton, e mbaruam gati. Ta kam hetë të gjithën në kokë. Sfida u krye me sukses. Në dritë do mund të shikoni më mirë, po ja edhe këtu e shikoni këtë u të Eva. Gjyshe. Atëhere, me që se Eva la u duar të bë gati edhe unë gjyshtat i kam goqat pis nga kjo Sprite-i. Do t'i daj pastaj, po gjithsesi fillojmë me sfidën tjetër. Ti Eva, do marrësh telefonin edhe me telefonin tënd do shkruash një mesazh Andit. Fillo shkruaj Andit, jam menduar shumë këto ditë dhe dua të të them, ti mua më ke lodhur shumë si njeri. Vazhdo të lutem shkruaj. Pik edhe dërgoje dhe ne presim reagimin e Andit. Ti mua më ke lodhur shumë si njeri. Do presim dhe reagimin e ti? Po, do presim. Do të më dash mua tani nga burri? Po jo, vetëm kajshe dhe pasaj do i themi të kërkojmë dje si ishte pjesë e lojës. Okej, dërgoje Eva. Din nga qati tani, më të rrë. Qik, vajti. Vajti. Presim reagimin Andit, thua do kthej direkt, apo vazhdojmë me sfidën tjetër? Vazhdojmë me sfidën tjetër, edhe pastaj... Pastaj do të rregojmë reagimin Andit. Sepse... Mund tjetë në punë. Nuk e ka telefonin me vete. Atëhere, më qënë se jemi akoma në një qëndër trektare, arsia parë, dhe me qënë se arsia dytë, kemi filluar dietën, unë sot dhe të qoj këtu në qëndër trektare, në një ëmbëltore, dhe të të blej një ëmbëlsirë, dhe ti të ta hash dhe do prishësh kalorit e tua të ditës. Kjo është e bukur, kjo thjesht, hapi kalorit, Eva, ku ke kalorit? Tërë, unë sot kam marrë 626 kalorit dhe më ka ngel 574 për të ngrënë. Po, 574 ti do ashtë një ëmbëlsirë dhe e mbyllë ditën. Bëll gati. Për 100 gram ka 467 kalori. Ja, dhe ku erdi. E. Thank you. Eva, së pëlqeu fare, eh? Jo, më pëlqeu. Ne kemi vendosur që të mos ham ëmbëlsira për vetëm një ditë në javë. Por ajo ditë është pas dy ditësh dhe jo sot. Nëse mund të rezistosh ditën e premte. Po, kënë qithi të hanin e një mbëllësirë, ndori të shkoj ju. Po, si që të pashon të sot. Baroj edhe cheesecake-u, baroj edhe sfida. Tani si me ndoni të vazhdoj me sfidën tjetër? Vazhdoj me letrën. Filloj me sfidën tjetër. A, tere. A, di këto për që që? Jo, s'ka fyrë. S'ka fyrë.
Okej, okay, Andi është në punë dhe është ora 3, kështu që besojmë nga ora 5 kthehemi. Gjithsesi jam unë këtu për ta kontrolluar që çdo gjë do të jetë shumë reale. Sfida tjetër nuk është e përshtatshme të bëhet këtu, kështu që po ngrihemi, po paguajmë. Edhe të hypim në makinë dhe aty do t'ja kërkoj sfidën tjetër. Do të ta them. Okej, thuaj. Po e them. Do këndosh edhe një herë, meqense njerëzit e kanë pëlqyer shumë nga videoja e kaluar, do këndosh këngën Jasha Adelaida. Kemi hypur në makinë, fillo këndo tani Jasha Adelaiden. Hop. Hajde nuse. Jasha Adelaida. Se ti ma patë ti më erdi natyrshëm. Okay. Mendo sikur një këngëtare e madhe dhe po performon në një skenë në, ku diun, në Arabi. Nuk të motivoj fare. Jo. Vazhdo. Okej, hajde. Jasha Adelaida, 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 Jasha Adelaida, Adelaida, hajde ta pik noj. Hajde ta pik noj, Adelaida. Me vëmër. Hajde mandi. Kujke. Hajde mandi një shtullës. O e pas me je. Bravo. Okej, okay, e ke kryp të sfidë më bukur nga gjithat. Ju thash që deri në fund të videos do kënaqeni me ato që kam menduar unë. Vazhdojmë, vazhdojmë, hapim letrën e thesarit. Këtu, sfida e radhës është. Do takosh dikë, mashkull ose femër, nuk ka rëndësi indian apo arab, nuk ka farë rëndësi, mjafton të mos jetë shqiptar, dhe do të shkosh, do t'i shkosh afër tani, do t'a gjejmë atë personin të panjohur, do t'i shkosh afër dhe do t'i thuash: "Un jam më e bukura e Shqipërisë." Shqip t'ia them. Po, do t'a thuash shqip. Po. Dhe pastaj kur ai të bëj atë reagimin kështu, ti thosh: "Oh, sorry, don't understand English," diçka kështu që edhe ti dalësh nga situata, por do shkosh edhe do t'ia thuash që un jam më e bukura e Shqipërisë. Okej, okay, hajde gjejmë ndonjë këtu te parkimi. Ku ta gjejmë? Ja, do ta gjejmë, mos kemë rrah. Do dalë një viktimë radhës. Na, do parkoj un kështu. Ah, foli tani. Excuse me. Sorry, can somebody help me? Zdi fare anglisht, kështu si po flet. Can you help me? No, madam, I'm English. Please come. I need your help. No. A diti që unë jam e bukra e Shqipëris? Power, power. Wallah, ma. Ma malum në English. A jam apo s'jam? Okay, no English, sorry, sorry, okay. No problem, bye, bye, thank you. Kjo ishte... Po mirë që i tha, o alot, po më dalin. A i diti që jam më e bukra Shqipëris, po i tha, o më jam më fosë. Nuk ishte pjesë të tekstit. Unë me zjem bajta se tha një... Mendova që ata njerëzit dhe nga thoshin neve po këto se qeshin me kamerë në dorë dhe që... Bravo, bravo, më pëlqeu shumë bukur kjo pjesë. Edhe sa sfida na kanë ngelur. Tani kanë ngelur edhe 3 sfida. 3 sfida për ditën e sotme deri në dark, se sfida vazhdon deri nesër, se është 24 orë. Tani... Allah, më dim... Tani... Ora është 3 qerek. Edhe shumë nxehtë, është 32 gradë Celsius, është temperatura tani. Jo, 38 më fal. Edhe unë këtu mbrapa kam marr këtë gjën që ulesh në plazh, kam marr edhe rrobat e banjës për fëmijët. Ti do veshësh xhupin, unë do marr rrezën në plazh. Ti do veshësh xhupin, po ta përsëris dorish ulur në rër, kurse unë do marr rrezën. Heshtja plakosi male. Je dakord? Unë do t'a bëj dhe këtë me shumë sukses dhe ju keni për të parë. Wow, nuk do më rëzosh ti. Po, edhe audienca ime. Bravo Eva, bravo, kështu të duam, super optimiste. Ai s'më ktheu përgjigje një herë, as jam e bukur e Shqipërisë. Do të kthehemi prapë se ku i kemi aty mbrapa. Jo, jo. Vamos para la playa. Unë ndërkohë jam me kapele në plazh. Kemi Evën me xhupë. Për ftohtë, o për zotën e madhe është ftohtë. Është momenti të ikim, po bëhemi gati. Pra maska. Edhe kjo sfidë është kryer me sukses nga Eva. Eva e djerëstitur? Plasa. Kam antidjerëst, po da. Jo.
Okej, okay. Unë kam menduar për çdo gjë, këtu kam vendosur të gjithë gjërat që na duheshin për të bërë këto sfida. Sfida tjetër. E keni parë këtë sfidë tek unë nga një youtuber shqiptare, edhe do ta bësh edhe ti. Eva, ti do të hidhesh me rroba në pishinë. Okej. Okay. Kjo gjë më e bukur. Është gjë e bukur. Se do laj flokë. E ka zënë vapa. Po, dhe do freskohe mbi të gjitha. Po nuk i sugjeroj të hidhet në xhup sepse do ta prishi kot xhupin se s'kemi asku ta rregullojmë pastaj. Okay. Po të duash, i kam lënë opsionin që të ndrojë, të veshë një fustan tjetër, edhe fustanin që ka veshur poshtë e ka po të ri. Edhe unë gjithsesi nuk e dija çfarë do vishe ti, por gjithsesi ti kam marr 2-3 okay. gjëra. Po duash hidhu me këtë, po duash ndroll, ke mundsi. Edhe ikim te lagja jon, do të ikim në pishinë edhe aty Eva do të hidhet me të gjitha rrobat e saj edhe kaq. Ta shikojmë. Okay. Hajde. Hajde se vdiqja plasa. Para se të bëjmë sfidën e pishinës, po ju bëjmë një updateim që shikoni Andi nuk e ka lexuar akoma mesazhin. Mesazhi është dërguar që në 2:45 ora është 4:07 minuta. Në 5 shpresojmë të kemi një përgjigje. Sapo kemi ardhur tek pishina, ja ku është Eva me flokët e saj gri, ka veshur edhe një fustan tjetër bashkë me atletet e bardha. Unë kam marr edhe një peshqir që të mos ftohet meqense ka ikur dielli. Hiqi atletet tani. Që ambienti këtu pas meje është shumë i bukur. Edhe do bëhet akoma më i bukur tani që do hidhet Eva. Do të shty unë apo do hidhesh vetë? Jo, do hidhem vetë. Me vullnetin e lirë. Tani është momenti. Eva, hajde. 1 2 3 Bravo Eva. Ti je tuaj. Të thash që është akull. Hajde marrim peshqirin. Dil. Na doli rimeli. Okej, okay, kjo ishte sfida. Bravo Eva, e ke kryer me një super sukses. Tani këto ishin sfidat që un kisha përgatitur për Evën jashtë shtëpie. Ora është 4:23. Do shkojm në shtëpi, edhe aty do t'i them Evës sfidën tjetër, kështu edhe Evës i japim pak kohë që të bëj dush, të vi në Terezi pas kësaj tërturës së deri tanishme, edhe shihemi në shtëpi për sfidën e radhës. Kemi ardhur në shtëpi, Evës i kemi lënë kohë që të lahet, të vi në Terezi, të heqë atë të bardhën e grin, metalizatën, çfarë ishte ajo që kishte në flokë. Se vetëm të barë nga vetëm bojë, që si ishte pahaj. Po, na bëri këshu zhullë edhe nga duar, po gjithsesi. Tani, i unë nga thash që sfidat e tjera për Evën do t'jenë në shtëpi, sepse të gjitha sfidat unë ja kisha organizuar Evës në të njëjtën mënyrë që ne organizojmë ditën. Ngjesin, drekën, pastaj që dalim pak, edhe pastaj që kthehemi në shtëpi sepse vinë edhe çunat nga puna. Ora është 6:00. Me çfarë fjala të ktheuam? Po. Theu dhe ka kthyer përgjigje në se ne u ndam unë ka në shtëpi edhe Eva në shtëpi. Ka kthyer përgjigje në 5:02 minuta. Po. Take a break, pasi ka qeshur mirë mirë. Andi e ka kuptuar, Prandaj edhe këto pranks që ne mendojmë ose që ju më keni sugjeruar ndonjëherë, jo po prank që jesh ta zanj, jo po prank që do ta lësh. Që jam shumë e mërzitur me ty, nuk funksionoi sepse Andi edhe Mauricio, sidomos tani që e din që ne bëjmë YouTube edhe e kemi kthyer në punë të përditshme, janë shumë vigjilent. Kështu që ne duhet jemi shumë të zgjuara edhe shumë të afta për të bërë prank shumë bukur. Mos ta kapin atë. Po gjithsesi një prank e kemi menduar për Mauricio. Po. Edhe do të vi shumë shpejt. Shumë shpejt, se thjesht po gjej momentin e duhur. Sfida tjetër për ty është ti të bësh darkën për 4 veta. Mua, ty edhe çuna. Mos ma ha, kam. Ti nuk më intereson dash apo jo, ti do bësh darkën. Mendo çfarë do bësh. Edhe do nga heqesh këtë sikletin që që do bëjmë për darkë, që do bëjmë për drejkë. Okay. Është bërë gati darka. Pa. Filloj e bashkëpjegoj. Atëherë, kemi një salat mix. Pa. Me salat të bardhë, salat të kuqe dhe salat jeshile të tillë dhe me çanta. Misra. Se po bëjmë si master chef, ok, kemi salat, kemi salqiche edhe që kemi... Kemi dhe përrime të pjekura, okay. Lullake dhe brokli. Po i ke pjekura me i tjekur. Shëbojnë këto. Ne tani do ham, kështu që shihemi nesër në mëngjes me sfidën e radhës. Mirë mëngjesi, sot është dita e dytë, edhe Eva si duhet që të plotësoj 24 orë challenge që thot vetëm po. Sot i kam ruajtur vetëm një sfidë të fundit që do të jetë besoj një sfidë shumë e bukur. Do të jetë fani, kështu kur ta shikojmë kur ta bëj. Ne kemi zbritur edhe gjë parë që do të bëjmë sot, do të shkojmë në palestër. Unë nuk mendova që ti bëj Evës një sfidë në palestër, jo po bëj 10 pompa apo gjëra të tilla. Por thash, pse ta dobësoj Evën? Unë kam marrë mision ta shëndosh Evën.
Faleminderit. Para se të shkojmë në palestër, do të hym në supermarket. Do ha akoma? Po, do marrim marshmallow, si quhet marshmallow. Do marrësh një pakot të madhe. Ja ka plot. Apo kaq del. Sapo kemi hyrë në makinë, edhe Eva I bleu, siç e pat, edhe tani filloi Eva mbushë gojën. Eva. Jepi, se tre ke vë. Po edhe një, shi, ti flet, thua katër me plot gojën aty. Nuk kam vënë. Fute. Dë. Okej, hajde, po e bëjmë kështu, po e quajmë. Ta provojmë, nëse s'del mirë do ta bëjmë prapë. Meqense kësaj sfidës 24 orë po që bëri Eva, I ra radha Evës, I ka ardhur fundi. Unë mendoj që Eva duhet bëjmë mbylljen e videos. Por, do më thënë ti e ti se si bëhet mbyllja videos, duhet faleminderit që keni qëndruar deri në këtë pikë të videos. Mos harroni të bëni subscribe sepse na motivon shumë për video të bukura në vazhdim që t'ju kënaqim juve. Edhe like, edhe comment post, ka që do thuash. Do më thënë do bëj një fjalim të gjatë me pak fjalë. Fillo tani nga fillimi, rëndësi ka ideja, nuk ka rëndësi ti mbash fjalit mend fjalë për fjalë. Eva, duam seriozitetin tënd në këtë momentin. Nëse prindrit e Evës po e shikojnë këtë video ju kërkoj falje, Eva është shumë mirë. Eva I hëngri faleminderit që ishit me ne. Jo. Provoj edhe një Eva shpejt, se jemi vonë. Dy nga një ran, një nga një ran. Faleminderit që ishit me ne, bëni subscribe, like. Sa e sepse na motivoni. Like, comment, edhe na thoni qa ju pëlqeu më shumë, edhe... Fute edhe një tjetër se I e keq, po fletë shumë mirë edhe një. Bëni subscribe sepse na motivon. Bëni subscribe sepse motivon Evën të hajë sërish me shmello. Mirupafshim. Shihemi në videon tjetër.